Po më tërë këtë vetja si plak me kroqe, afër ati, pasi që kemi 10 vjetë diferencë dhe pse a i nuk do këtë aqiri. Por shëndetje, më falë për penges, anonim ju lutem, kisha dash me marë mendime të lexuesve. Jam në lidhje me një djalë afërsisht 6 muaj, se kisha pa kohë që i dhash fund një lidhje 5 vjetë. Shkaku ishte tradhti dhe si çdo person e lëndume besimin e kisha zero, për gjithçka. Vendosa të jetoj jetën si të vjen pa paragjykime ose të runa si zakonisht. Dole me shoqe një mbramje aty mu ofru një djalë. Mbëlqej po të pëndova diçka serioze. Që aty biset dhe ma nuk e sho mbyti sa vjetje, i thash sa po më jepti. Më tha 25, po i bjen 90 ma pak. Thash jo, ma shumë kam e ty sa i kem tha. 29, okej. Mendova 5 vjet ma i ri po s'ka lidhje. Te fundi s'ka diçka serioze veç biset. Presa dite, ma kontakti jon ka vazhdu. Shumë jep e interesim për mu më thot se u dashuru. Ka fillu me bo plane për të ardhmen bashk për martes edhe unë ndjej. Por problemi është se e kam zbëdu, a i është 10 vjetë ma i ri se unë. Jo 29, por ishte 24 e unë 34 rastisht e kuptova sa keq o zot nuk musha me besu. Tani s'po di se am ju hek nuk e du as me diskutu pse as qysh se po e ndjej veten shumë keq. Po më do këtë vetja si plak me kroqe, afër ati, pasi që kemi 10 vjetë diferencë dhe pse a i nuk do këtë aqiri. Po mua më shfiksu kjo nuk e kap kurse si, sa do që është i mirë me mu bën vepra që më don e du po shumë diferencë në mosh. Nuk muj me pranu më do këtë që s'ka të ardhme bashk. Lezova dhe disa mendime të një grupi vajzash. Pate mendime me respekt e kultur pozitive, por dhe atyre negative. Unë veç i kam vendos me ndëpre këtë lidhje, mosha me pengon shumë. Mos me ndoni se më ka për interes se dytë jetojna në diaspor. Punojna dytë, a i bile ka firma, dveta, ka pasuri dhe nga baba i vetë. Më kishte interesu më shumë mendimi juve, si të mos gjinis mashkull se si pas juve, a mundet me pas një lidhje të shëndosh se mosha është aqe madhe nga ana e femrës. Ju përshëndes gjithve lexues me shumë respekt.